Asim për marveshjen e 5 qeshorit, si e keni parë këtë marveshje? Është një pamje e cila përsëritet në mënyrë ciklike, edhe kjo si puna virusit. Po. Sa herë jemi në prag të një reformimi, ta quajmë, sepse reformimi i kodit zgjedhor këtu është bërë pafundësisht, dhe kodi zgjedhor mbetet nga fillimi deri më sot më problematiku. Po. Çka do thotë që duke ju përgjigjur drejt për drejt pyetjes suaj, nuk jam përkushtuar për ta parë këtë situatë në qelizë, sepse e di fare mirë se çfarë po gatuhet, në zhgushim po gatuhet dhe zhgjell do ta ham. Jo, pra, profesor, ty në presë pa këtu, përsa i përket guzhinës, kësa radhe ishte veçanë, sepse u gatua në atë që ne kemi quajtur si precedent për herë të parë, pra në, le themi, ambasadën e Shtetit Bashkuarit Amerikës. Nëse mund të quajmë guzhinë këta, apo jo? Jo, nuk mund të, shiko, ajo është lokacioni, ajo është vëndi. Jo, unë po them, kjo i takon ekskluzivisht njerëzve të politikës shqiptare. Çdo aktor ndërkombëtar futet për të futur në ullin normale politikën shqiptare, e cila përgjithsisht është jashtë normalitetit, madje është më shumë se kur jashtë normalitetit, sepse është sajuar një strukturë me një emërtim çuditshëm, Këshilli Politik, për të futur në loj, në veprim, për ta legjitimuar nga pikpamje politike, pikërisht një institucion i cili u braktis, pra është institucion i opozitës. Ata mbetën jashtë, dhe e panë që duke mbetur jashtë, ky tjetër që i kanë përballë, nuk të falë, në thonjë sa nuk të falë, pra more dhe pushtetin vendor, ishte gati të merte gjithçka, është gati të marrë gjithçka, dhe shikojmë një pamje shumë çuditshme. Një njëri që ka gjithçka dhe një opozit të çoroditur, absolutisht çoroditur, pa vizion, me vendimarrje shumë emocionale të çastit dhe ne kemi parë shumë të tilla. A ikim prej këtej? Ikim. Jo që si shkon fare një politikan, një standardi politikani, por më tepër një subjekti politik i cili ka themeluar institucionin e pluralizmit në Shqipëri. Ikim, shkojmë, bëjmë një protestë çastit, pastaj një protestë e cila vjen në vend që të shtohet, sepse ky është misioni i opozitës që duhet të motivojë me protestën. Largon nga protesta, e shuajnë, demotivojnë, pra për të kthyer tek pyetja që bëhet, është një sajes, absolute një sajes sui generis shqiptare, politikë shqiptare që bëjnë një strukturë të posaçme për të rifutur në lojë disa parti politike, jo pak të rëndësishme, për hizë vërtetës, të cilët me vullnetin e tyre dolën nga loja dhe i futën sërish në shina. Por, këtë radhë nuk janë në shina institucionale. Po. Sepse në shina institucionale janë disa tjerë që quhen në opozitë parlamentare. Këto janë nërshina politike, por jo institucionale. Kjo është e vërtet, zoti president, sepse ne shohim që ka shumë vështirësi, për shumë problematika që lini për KQZ-n, për shkak se opozita është jashtë sistemit, jashtë parlamentit, Partia Socialiste me të drejtë thotë që kjo çështje zgjidhet në parlament. Ndërko, opozita, duke mos qenë në parlament, ka shqetësimin që KQZ-a mos kapet nga majoranca dhe kërkon ta krijoj KQZ-n jashtë parlamentit. Është normale kjo gjë? Në mënyrë absolute është normale. Gjithçka është në anormalitet. Pra më bët një pyetje tjetër që unë konfirmoj edhe një herë që politika shqiptare është në anormalitet. Pra unë abidem pse kërkohet gjithçka kur ti sot nuk e asgjë. Pse kërkohet? Ç'do të bëj opozita sipas jush? Sepse, okej, pranojmë atë që dhe shumë njerëz e pranojnë, madje edhe vetë ata në nxë e pranojnë që lënia e mandateve ka qenë një gabim. Denis, ai gabim është bërë. Si bëhet? Unë di të them çka ndodh, bëj analizën time, por
kurse si nuk jam këtu për të thënë se ç'duhet bëj opozita. Okay. Në rast se flasim për një opozitë normale, opozita normale nuk është kjo. Nuk është kjo, absolutisht nuk është kjo. Arsyet pse nuk është kjo opozita normale, mund t'ja them sepse e kemi analizën përpara. Por nga ana tjetër kjo nuk legjitimon pushtetin, sepse edhe ky pushtet nuk është normal. Pra, kemi një situatë bipolare anormale, po. Dhe kjo ka sjell që e gjithë situata e institucionit Shqipëri të jetë në anormalitet. Më thoni një institucion që është normal në Shqipëri. Dhe nga vjen kjo? Kjo sigurisht nuk vjen nga askush tjetër, nuk vjen nga njerëzit të cilët e konsumojnë politikën nëpërmjet ekraneve. Nuk vjen nga ata që mund të kenë 1000 probleme, por vetëm nga politika nuk presin shpresë.